Uniformat e grisurat të ushtarëve të arëmës nuk janë si pasoj e mungesës e furnizimeve publike, thot Ministre e Mbrotjes Radmila Shekerinska. Si pasoj, kompanitë private që kanë marë tenderin për pajisje me uniforma nuk kanë përmbushur kërkesat e duhura. Shekerinska shtonë se përshkak të materialit të cilësor, një pjesë e tyre nuk janë nëzirë fare nga magazina. Nga Ministria e Mbrojtjes mësuam se deklarata e Shekerinskës në emisionin Klik Plus i drejtohet tenderit të vitit 2015 në lidhje me një kompani private të tekstilit në vlerë prej 55 milion denar. Ima različni iskustva, edhe del se vakvi. Ka përvojat të ndryshme, një pjesë e tyre janë të këtila. Shteti respektivisht Ministria e Mbrojtjes ka bler një pjesë të materialit, kurse pas taj ka dhe një kompanie të vogël që ti qep uniformat. Por përvoja është negative. Një pjesë ati materiali është blerë në mënyrë jo adekuate, jo për uniforma pune, për për uniforma solemne, dhe materiali kështu i papërdorur që ndronë në magazinat, derisa ne kemi shumë nevoj për ato uniforma. Pra ta një qartë u morën vesh se fokusi duhet të janë uniformat e punës, respektivisht ato ushtarake. Uniforma pa të cilën nuk mund të dërgosh as një njëri në mision në kufi e as të shpëtoj njëres nga zjarët apo vërshimet. Nga sindikata për mbrojtje dhe siguri thonë se ndaj kualitetit të dobet të uniformave kanë reaguar që nga shpërndarja e kontingentit të parë, me që rasë ministria kanë dërprejrë bashkëpunimin. Kjo është arsyeja ja që Risto Ajtov thotë se pjesa e mbetur e materialeve vazhdon të mbetën në magazinat e arëmës. Znam dhe se realizira ta nabavka. E i tender është realizuar, por kualiteti uniformës që është sjellë, përgatësisht materiali ishte katastrofë. Shumë shpejt ato uniformat të njësideve që janë në kryesisht në teren, në muajt e par kanë filluar të tregojnë shenjat e kualitetit të dobet. Në gjyrat janë shlyer nga larjet e shpeshta dhe kanë humbër imajnë e uniformës u shtarake. Ato gjithashtu janë shlyer në pjesë të ndryshme. Si pas Ministrisë mbrojtjes në pranverdo të shpallet të nderi i ri për uniformat u shtarake të RMS dhe uniformat zyrtare të General Shtabit. Si pas përvojave të mëparshme, Ministria më nuk do të shpalë disa tender për pjesë të ndryshme të uniformave, por puna do t'i besohet një kompanije të vetme.